gjithë reformën e pushtetit lokal që është konsideruar e sukseshme nga të gjithë zërat e, pozitiv e negativ. Kështë që një kuptim, duket cikur si punës i kanë gjetur njeriun, po kjo duhet, duhet jetë duhet jetë me gjithatë një kock e, e, e vështirë për fytin e, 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 e për për par aprilit, si me thënë. Pa të sotim, është nështë aposti më jëndësishëm bas kryministrit e krimi, edhe si pesh, edhe si portofol, pasi përfshin shumë gjëra, me Ministria Brëndshme ka pjesë rëndësishme të shtetit të qeverisjes në një vënd, që që për gjitha këto që i përmëndët, në fakt unë në një pjesë të madhe ndihem komod, sepse kam, kam kontribuar edhe besoj se jam në rolin që mund të bëj edhe më mirë. Por, pesha që ti jep si ministri i brëndshëm, vetë si ministri i brëndshëm, është diçka tjetër pesha politike tashmë. shmë. që në këtë pikpamje, pa diskutim që ndjehem uh, uh, disi edhe kuptimin uh, më i për, me përgjësi më të madhe ndaj radhë parë publikut, sepse uh, i shërbim publikut, dhe sit, sidomos pastaj edhe ndaj ekipit tim ku unë bëj pjesë. Vetura e ish Ministrit Leshaj, vetura luksoze e BMW në Mosgaboj, ka bërin përshtypi shumë të madhe, ajo ka bërë shumë zhormë. Uh, si ndjeni ju tani që e përdorni? Po, tani, unë respektoj gjitha ndjeshmerit e publikut, dhe asaj pakitëse që ndoshta uh, edhe ka bërë zhormë, si shtoni ju, nuk respektoj sigurisht ata që i përdorin këto ndjeshmerit, po për ndjeshmerit e publikut, sigurisht që jam uh, shumë i përgjeshëm, por mendoj që kjo nuk ka lidhje me, me vendimarjen edhe me politikë bërjen, kështu që nuk besoj se ka rëndësi për publikun në ndihem mirë apo në ndihem keqë unë në një vetur apo në vetur tjetër. Rëndësi ka që qëfar vendim është do marun si minister i brëndshëm në këtë pozicion edhe e gjithë për qëndrimi imë është që ta mbyllë me sa më sukses, me sukses sa më të mallë, mandatin tim në këtë post ka qëtë nësishëm. Nës besoj pak... se është me interes për publikum për të diskutuar për të këtë. Qëndërën pak të kë perceptimi. Qeverisja operon me sondajet të opinionit publik, vetë partia në pushtet duket se operon fort me sondajet edhe si e saj ka lidhje me sondajet cilat kanë rezultatet saktuara. Ka një shqetsim të math të kënjë pies e njerëz, njerëzve në Shqipëri, unë vetë kam këtë shqetsim, që policia përdori e, gjatë prishjes teatrit komtar një dhun të shproporcionuar si e keni adresuar ju këtë qështje në momenti që u bëtë minister? Ju nuk mund të neglijxonit, atë apo jo? Uh, nuk mund të neglijxoja atë që kështë ndodhur, apo nuk mund të neglijxoj uh, sjedhin e policisë në situatat të njashma për ndryshme, se janë dy gjërat ndryshme të gjitha gjëra. Dhe më tënë, si e keni, si e keni trajtuar shiko, ju këtë qështje në momentin që morët pozicioni? Uh, mos kujto se uh, si minister i brëndshëm, apo dhe si politikan, apo dhe si gjyëtetar, pas ta e koma me gjërë, Uh, unë ndjehem uh, komod uh, edhe mirë kur shof skenat përplasjes plasjes qytetarit me, me policin. Uh, por uh, në lidhje me uh, përcaktimin nëse uh, Uh, si e policisë në rasën konkret që ju përmëndët uh, është në të kalim të kompetencave të policisë apo jo, kjo është një gjë që nuk vendoset as nga uh, unë, si Ministrë Brënçëm, po as nga ju uh, si uh, mediator me publikun, por vendoset nga instituciones uh, përgjese që ka shteti për të punë. Dhe, për informacionin tuaj, nëse nuk e keni, kenim, um, po ju them që uh, nga ju në gjarje janë 5 dosje në prokurorinë janë pesë qështje penale në prokurorin e tiranës që po shqyrtohen në që ne që ne flasim. Dhe jam pes denoncime, të pesta, kam në hapur qëshin penale prokuroria, dhe një ndimes të madhe ka dhënë sigurisht edhe instrumenta apo organizma brënda Ministris Brëndshme për të ndimuar e timin e prokuroris. Këshu që tja lemë minë institucioneve që të përcaktojnë se ku ishte kufiri dhe nëse është kaluar kufiri i e, kompetencave që ka pasur policia shtetë në lidhje me sjedhje në atë njëjarit që ju sa po e përmëndër. Leta... Si minisë i brëndshëm për njëjarit e, e tjera, pa diskutim që unë jam shumë ndjeshëm, në farë mënyre për mua qytetarës i paprekshëm, por edhe policit duhet jeti paprekshëm. Kështu që jam në pozicion midis, midis të dyve si, si minisë i brëndshëm. Okay më lërën të pyës tani si njeri. Të shojmë një fotografi në wall-in qëndrorë të studios, cili nga këta dy njerëzit të duket, zëtë i minister, i paprekshëm, do të sjeli regjia tani. Kushtë kush të duket me i fuqishëm nga këta të dy? Uh, sh shiko, uh, të qi, shi, është ajo shpreja që uh, qeveria ka për lepurin me qere, po uh, jo në rrasën konkret, thash, uh, unë jam shumë i indjeshëm dhe këture pami, unë do nuk do dojë të shifja së njerë këto, nuk do dojë të vinim asë njerë në asë moment këtu, por, nëse kjo, shë e jo që ju thashë më përparë, nëse kjo konsiderohet kapërcim i kompetencave të policisë në një moment saktuar, se duhet parë e gjithë situata, jo vetëm një fotografi e shkëputur që mund të, sigurish mund të japi një efekt mediatik edhe mund të preki sensitete të ndryshme në njërës të ndryshme, pra nuk duhet parë e shkëputur, duhet parë e gjithë situata, Nëse kjo është në kapërcim të kompetencës, këtë nuk e vendosim në të dy këtu. Këtë e vendos institucioni i prokuroris, i cili edhe për këtë rast ka dosje penalit të hapë. Të më të një përmë thoni mua që Ministrija e Brëndshme po bën një jetim dhe për këtë njarje. Po bën për... Shumë më lartë se Ministrija e Brëndshme në kuptimin përqedurial të fjales, në kuptimin e shtresave të shtetit. Po e bën prokuroria. Pra ka shkuar për tej Ministrisë. Ministrija po ndimonë sigurisht në këtë hetim që ka njësur prokuroria. Po në rastin e vrasjes e Klodianër Rashës, do të bëhet një hetim nga Ministria e Brëndshme? Në rastin e Klodianit të ndjerë, mund të ju themë dhe mund të ju informojë që shumë shpet dosja penale për vrasjen e Klodianit do të shkojë në gjukat nga prokuroria dhe mund të ju gjithashtu mund të ju themë që 90% e dosjes që ka prokuroria është hetuar nga shërbime tona të brëndshme, nga shërbimi për qështë të brëndshme dhe ankesat që është një instrument i Ministrit të Brëndshme dhe e fiksuar me të gjitha provat dhe e qepur nga pikpamja procedurale dhe prokurori shumë shpejt do ta çoj në se trembe mi shumë kur thoni e qepur. Fjala për, e qepur na shkakton një lloj tensioni. Me gjithë shumë 10 gjys, me 10 gjys. <laughs> mund <rrë> <laughs> t'i lejoj vetë si ngjyrim. Po çfarë Ndoshta e kopësit por se mund të jetë gjallë. Akoma më keq. <laughs> por proceduralisht ë do të thonë mbyllur nga pikpamje procedurale me me prova shkencore. Pra, Zotë Ministrë, në qoftë se hetimi, Dhe i, thoja, pra e pra ndre përthoja, pra 90% e dosis është bërë nga shërbimi i brëndshëm... Në qofë se i përfundimtar, i formuluar dhe përfundimtar. Do të vendoste të policinë e shtetit në këtë rast, ose policinë i cili ka kryrë atë akt, në një dritë jo të mirë edhe, le të themi, jo vetëm tipike gjyqësore, por edhe etike. Do të kështë bërë publik hetimin, Do të kështë bërë publik, do të kështë, kështë dhënë medjas? Po pa diskutim, ajo është ajo është një ajo është gjë më e pa diskutueshme. Ne nuk mund t'japim prova e, gjatë fazës së hetimit, nuk mund të themi gjëra më shumë gjatë fazës së hetimit, por pasi ajo të gjykuar pa diskutim që ajo është përderisa nuk do bërbëj sekret shtetëror dhe ato janë të përcaktuar qartësisht në e, ligjet e, shqiptare, ajo është e aksesueshme nga nga publiku. Dhe pa diskutim që unë s'kam asë një kompleks si Ministri Brëndshëm, ta shmën, pra një qëndrimi Ministri Brëndshëm, që të bëj publike gjdo, uh, po themi, uh, uh, shkuar i keq apo uh, uh, kapërcim të uh, kompetencave të një segmentit saktuar të policis, uh, të bëj publike këtë për sigurisht për publikun, për median, për këto që është interesuar, sepse unë mendoj që nuk ka asë një individ, asë një institucion, asë një shtet, asë një qeveri, mërë si duash, asë një organizm perfekt, dhe gjdo organizm, gjdo individ është i hapur për të ndryshuar edhe për të përmisuar. Dhe kjo është një proces i ndryshimit dhe i përmisimit. I bën shumir madje në qofë ne do të ndjekim dhe unë do të jemë i fort dhe në fund që ta mbaj këtë qëndrim. Ok. Uh, dy, dy gjera interesante për po ndodhin në gjithat të strukturë të rëndësishme të, të Ministrisë Brëndshme dhe të Polisisë Shtetit. është që shë... Shqba, akronimet shumë interesantë, të zgjedhura e nga me Do të nërshëm. Do të them uh, që uh, pra kontroli i brëndshëm, uh, po i largohet ose ka tendencën në uh, një reform, ndoshta të ministria, ta largoj nga strukturat e mirë dhe ta, uh, si vetën, ta uh, ta nëzjerë më vete dhe ta ta bëj më civile këtë, këtë, këtë departamento, diviziona që are kjuani ju. Uh, mos, e para punës, pse e bëni këtë? Dhe e dyta, mos kjo do të bëj këtë institucion, këtë halk të pafuqishme për të proceduar të vetët? Për kundër zi, për kundërzi. Pra, argumenti është... Uh, uh, pra, argumenti në këtë rast është që duke u shkëputur si, si, si forës policore, dhe duke ndalur si një agjensi civile, do e bëjë më të fortë dhe më të pavarur për të kontroluar dhe mbiqqyur policinë. Uh, ka qënë një insistimi partnerëve tanë, kërësisht uh, i Amerikanëve, për të kryuar një agjensi të tjilë. Dhe uh, unë jam i knaqur që sot në këmë arritur, është më jatuar ligji dhe ne jemi në procesin e strukturimit, do e ja ndryshojmë dhe akronimin, do bëtë agjensia mbi policore, këshu që AMP, do thua shë... më për, më ma, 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 ma e letë. <laughs> më e letë. Uh, dhe është pikërisht uh, kjo tendencë, se kjo është një instrument shumë i në rëndësishëm uh, në një fazë ku uh, policia gjithmonë më tepër po i shkëputët diktatit të, uh, uh, të fortë, të politikës, të minisit, kërminisit, pasi ka një ligjë të tinë dhe ka një piramid të sajen që funksionon, dhe mënyra se si Ministri Brëndshëm, që është Ministri Përgjegjes për rendin publik dhe përjedhoj për policin, për sjedhën e policis, i të vetëmi instrument që ka ndorë, Ministri Brëndshëm, është pikërish agjensia për të ambikqyrur policin. Dhe kjo është një, uh, është një uh, binom shumë rëndësishëm për të patur uh, policit pavarur, por gjithsesi uh, të mos të kaloj uh, ato kompetensat ligjore dhe të funksionoj brënda kuadrit uh, ligjor, Sepse policia është një, uh, sigurisht është një uh, organ uh, në fund fundit, uh, organ uh, dhune, në që ose dojqunim shu, sepse është për të garantuar rendin dhe ka shumë kompetenca në dorë që lidhen për drejtpërdrejt me respektimin e drejtave kushtuese themelore të, të njerëzit. Kështu që duhet të jetë gjithmonë në një kontroll të tillë. Okay. Kështu që kjo agjenci është një instrument shumë i mirë pikërisht për të luajtur për të ruajtur këtë balanc. Pra midis forcës policisë, kufirit ligjit, të drejtave të njerëzit kushtuese e kështu me radhë. Flasim pak për mbikëqyrjen ja, që ju sapo përmendët. Drejtori i policisë Ardiveliu duket dallohet, ka një mbështetje dhe besim të plot të kryeministrit. Êshtë a kështu jash kontrolit të uaj? të jetë e rezikshme për pushtetet e institucionale? Po, këtu është pegova, që jo skanë si emri, po drejtori për gjithë i policisë, është njëri ju fuqishëm, pa diskutim. Të më nësi do të kontroloni dhe, ju atë e këtë jarën? Dhe, dhe pande është pegova që uh, gjithmonë më pak do, nuk do kontrolojt me kam zhikun uh, politik të ministrit brëndshëm, uh, por kontrolohet në përmjet mbiqyres si që bëhet me uh, instrumenta të tipit të agjensis uh, që sa po që sa folëm. Kështu që prandaj me një nënësi shumë të madhe kjo agjensi. Në mënyrë që pikër uh, s'ka nënësi jemi thash, uh, dretori për gjithë një polici, s'ka nënësi kush është sot, kush është sot ministri të brëndshëm, por gjithmonë duhet jetë, jetë këshu. E përqeni ju punën e dretorit policisë uh, shtetit? Uh, drejta një, unë sigurisht që jam knaqur, po jam shumë shpet uh, për të bërë një vlerësim uh, të punës në lidhje uh, me uh, mardhënjen Ministri Brëndshëm Dretor uh, Policia. Ju këni bërë një deklarat në daljen tuaj të paros të dytë uh, publike në Shqipëri dhe këni thënë që nuk do të shironi të bajni mëndë si Ministri i Policis, por të shironi të bajni mëndë si Ministri i Brëndshëm që të keqe kanë që fëse do ishit si fushejër? Po, dhe të që shumë larkë. Po, pra. Mi gjithë të si Kadriaz Biu. zbiu. A fërësirat do dhe kërëtar në parlamentit e keni patur ministër brëndë shumë tipikisht si Kadriaz Biu. zbiu. Së mrajtë njëtë në mëndime, gjithë të të, u e gritë u disëgri. Së ka në si. Ministria brëndë është shumë më gjërë se sa policia shtetit. Dhe duhet parë, sidomos nga, nga politika, sidomos nga ministri, duhet parë si e tilë. Duhet parë si e tilë sepse shteti nuk është vetëm organ dhune. Pra nuk është vetëm polici në kuptimin policor... Pra nuk është vetëm dru. ...të veprimit. Kuptimin policor të veprimit. Nuk është vetëm dru. Shteti është shumë i gjërë dhe, dhe dhe rendi publik ka, dhe ka shumë instrumenta që për të mbajtu rendi publik Uh, uh, nuk e nevoj të përdorësh vetëm shkopin, vetëm dhunën, vetëm aktin policor. Dhe në këtë pikpamje, Ministri Brëndshëm, pikërisht, duhet a shkopi këtë dimension të shtetit që ka. Sepse është shumë e gjërë se sa thjesht uniforma dhe shkopi gomës si që ka një polic në dorë sot. Vetë polici është një ingranaj i kësaj, i këti ansambli, po themi, të gjërë, që edhe pa përdorë shkopin, edhe pa përdorur forcën që i autoritetin, autoritetin që i, ka autoritetin, por duke bashvepruar me bashkit, me uh, prefekturat, me organet e tjera që janë në pushtetin uh, lokal. Pra, duke kryuar uh, një inganasht të tërë, uh, mund të garantojmë një rend të qetë uh, edhe qetësi për uh, komunitetet, pa pasu nevoj të ushtrojmë të ushtrojmë dhunët. Dhe Ky është në fakt një qëllim shumë i largët për të arritur se sa thjesht për të arrështuar policin me shkop gome dhe për të vënë rendin në përmjet të shkopit gomes. Kështu që në qovë ministri e shef kështu këtë gjë, është shumë mirë për evolucionin e vetë institucionit. Përveç asaj, Uh, punë të brëndshme, punë të brëndshme nuk është vetëm policia, punë të brëndshme janë, janë shumë një shërbimi civil, janë zja fikset, janë nëmër pra, është kufiri, është pra, ka shumë gjëra, pra ruajt e kufirit, është mardhënja me emigrantët, me nazil kërkusit, me pra, është një dimension shumë një që i shkon për te i policisë. Ndaj dhe unë kam thënë që nuk dua të mba më në thjeshtë që ti të në për mardhënën me Ardi Veldion, me që është dretori i radhës i, i policisë, por duat të mbaj mëndë si një ministri brëndshëm që të paktën pakten të ndojt i gjitha uh, këto uh, ingranaje. ingranaje që ka në dorë në mënyrë që të garantoj uh, qëtësin apo rendin publik në një formë tjetër. Japim një, du të nështë tani për një nga sepset e pses uh, të, mari, të postit të ministrit. Uh, një nga sepset më qarkulluse në publiku shqiptar është... Si pas të te, si si pas publikut që ti të ndjek. Okej, okay, pyetja pyetja jote është një pyetje shumë e drejtë. Sipas një vëzhgimi shumë të kujdesshëm që kemi bër, uh, -huh. uh editorial, uh, duke marr, duke par shumë artikuj, duke ndjekur shumë, duke pyetur njerëz të cilët janë në terren nga gazetarët, duke pyetur njerëz të kulturuar të këtij vendi, siç janë Lubonja e shumë të tjerë që janë të kulturuar dhe kanë një shpirt kritik, vendi nuk e gjen gjë nga shpirti kritik, po bëhet e mirë ka patur një shqetsim, zëtë cuci që, që marë largimi i leshajt në një moment shumë kruqal, shumë të rëndësishëm, 3 muaj, 4 muaj për parës gjedhjeve, automatikisht e vendosë të ministrin e arshëm një pozicion të vështirë. Tila është panorama e shqetsimit. Dy probleme me zgjedhjet. Qindra njerës me ID të skaduar, lista me njerës të vdekur, që është karakteristike e gjithë zgjedhjeve të këtyre 30 vjetëve, edhe mbiti qitha, frika e madhe traumatike e pranuar dhe nga institucionet e bashkimit e Europian të blerjes së votës. Pyetja ime është, Shqip, si do t'ja dilni t'i shmangni këto fenomene? Po, për shumë, për këtë që shenë pa që përmëndët si një shqecim për dokumentat e identitetit, besoj se e Uh, ne po bëjmë gjithë shka që të sensibilizojmë njerëzit që të shkojnë të aplikojnë për dokumentat uh, apo për inovimin e dokumentit të identitetit në mënyrë që ditën e zgjerdhja të ke një dokument të, të vlefshëm. Përsa i takon mobilizimit ton, uh, ne kemi hapur uh, pika në gjithë Shqiprinë uh, për aplikimin për dokumentit të identitetit, imbajmë dhe të shtunave tani hapur. Uh, Kemi një kapacitet prej 15.000 dhe 20.000 karta në dit për të printuar. Uh, Unë që dit e parë që era si Ministri Brëndshëm i kam ushtuar uh, një pjesë rëndësishme të kohës time një fushate për të sensibilizuar njerëzit për të aplikuar për dokumentin. Uh, me urdrin tim u vendos në uh, publikimin e listës rralës të votuzve u vendos që ato vëtus të cilve i ka skaduar dokumenti identitetit apo i skadon dhe i ndatë njëzët e pes të markohen në listë, dhe këto lista publikohen në gjdo njësi administrativë në Të shënjohen në, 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 në listë që të dhjetë. Të shënjohen, pra të shënjohen. I kemi bërë me një sfond gri në mënyrë që ti të, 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 të shobësh, kur shkonë shef emrin të ndëllist, i e shef që opë dhe kujtojsh që shiko se duhet të shkoj të, të rinovoj dokument identitetit. Në portalin e vetëm unik ku ofron shërbime qeveritare publike që është i Albania e, kërkova dhe është vendosur një pop-up message pra një mesaj që e, të alerton e, apo të bënë me se me këto fjallet. Me një pop-up message që të alerton, nuk të kuptojmë neve. Po, do më thënë, kur ti hynë do të marrë shërbim ke... <laughs> një mesaj që delë për para të bënë bëmë bëmë bëmë, që, që ti ta kuptojnë që andonë. Se zita thëmë shqipa pop-up, se, dhë dhë. Pop se kam shumë vështirë. Në fakt, se <laughs> okay, është të terminologi e re edhe... Që kjo është qeverisje e teknologjisë komunikacionit. Dhe kur ti hynë, për të marrë një shërbim në Jelbenia, në qovë se ty të ka skaduar dokumentit identitetit, gjë e pa që ty të delë, thot, shiko, inderuar qytetarë, ka skaduar dokumentit identitetit shkoj. Pra, kam sensibilizuar të gjithë po themi personat të cilët ka një audiencë në publikë, këtu përfshi e, e, ambasador, e, pa diskutim që janë persona publik që merën për politik, e, përfshi parti politike, jo vetëm parti socialisë kuptohet. Pra, po bëjmë gjdo gjë që gjdo njeri të adegjojt të pak të një herë, nëse okay. i ka skaduar dokumentet dhe të shkoj. Por, sigurisht që është në qëmim të qytetarit të Në qofë se nuk e bën ID në kone e Sa i duhet shkoj të aplikoj, duhet vendosi shenë e gjishit. Pra, është, aji është përmendimin tim, është detyrim. është detyrim qytetarë. Pra, është nga ato detyrimet minimaliste që ti mund bësh për, për qeverin, e, edhe okay. për, për shogjerin, fakt, që ti duhet shkosh dhe të, të aplikosh dhe të kesh një dokument e, identiteti. Kuptovo. Po ne i kemi vendosur kapacitetet e kemi të plota, e i kemi vendosur që, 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 e që i kemi të plota. Blerja e votës, uh, unë mendoj që a i është uh, një fenomen që shfaqet në forma të ndryshme, nuk është uh, nuk është se është një formë më njërës si blerë. Dhe më dhënë, sot, uh, blerja u është diskutu u diskutua edhe, edhe në Amerikë qështja e blerës votës me paketen që ofrojë Trumpi uh, deri ditën e zgjedhjeve me pagën mujore falas për gjdo Amerikan, pavarësi Amerik, Amerik, që jeton Amerikë, që jeton Amerikë, ku do që është. Në më dhënë, ka forma nga më nga më të, të ndryshme. Sigurisht që ne uh, mundohemi që uh, të, uh, të paktën uh, këto format klasike që janë shfaqur drejta një, uh, ti parandalojmë kemi vënë vën saksionës shumë të forta në ligjë për këtë doj që, që kapet duke shqitur votën dhe kjo është një gjë shumë e mirë të pakten sepse në rrasë se do kemi sigurisht rrasët të provuarat të kësaj gjëje, pa diskutim që nuk mund të shmangen në penale apo dënimit. Por thash, format janë nga më të ndryshmet sot të të, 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 të këti fenomeni, uh, sepse uh, sigurisht që evolojnë me evolimin e vetë e vetë të uh, shoqëris. Uh, ajo që bëjmë në thash, ne forcojmë uh, legislacionet uh, për këtë gjë, pa të diskutim, dhe është i gjë madhë që do të bëjmë gjithë që shqiptar se kjo nuk vartë aska nga një qeveri, aska qeveri e jonë, aska kanë luar, aska që do vi, vetëm. Por duhet e gjithë okay. shqiptare që të sensibilizohet për këtë gjë. Policia është vendosur me një konsensus për shumë tani është më dhe në liqë që duhet qëndrojë jashtë qëndrave të votimit. Të më dhe nga e që kuptoj unë, peteja luftarake, tipike militanteske, do të bëhet nga monitorusit dhe nga numërusit partijak, e cila ka rezultuar problematike në këto 30 vjetë. Po si kur të ketë probleme në përqëndrat e votimit, a nuk do të ishte futja e policis e domëzdoshme, por e dyshim të pak të minimalisht? do të pa, pa diskutim që në rrasë e ka probleme në qëndrat e votimit dhe qëndrat e mëmrimit, pa diskutim që do hy do nërhy policia me kërkesën edhe të komisioneve për katsët. Kjo është një regull që ne kemi shumë vite që kemi vënë dhe këtu mund të them që uh, është nga to raste ku policia ka marë vlerësime maksimale nga uh, të gjithë organizmat që monitorojnë procesi zjedhor në Shqipëri, ku më kërësori pa diskutim është ekipi i OSB o dirit, dhe ka paragraf të plot që i kushtohet pikërisht punës mirë të policisë të bërë ditën e zgjedeve në këto raste. Zgjede e bërë nga ne, pra nga politika tashmë e sankcionuar në kodin zgjedor, që vendosëm që policinë të alem largë dhe të hy vetëm kur kërkohet nga komisionar, ose kur ka një rast flagrance që... që shikohet dhe diktohet nga vetë policia, unë mendoj që ka rezultuar e mirë, pra, ajo zgjedi. Nuk u prek asë në këto zgjedi të radhës. Ndërkohë që ne vazhdimisht trenojmë policin për ditën e zgjedi, për, për ditët e fushatës dhe për pas zgjedi, dhe vedëm javë që kaloi, filloj trenimi me ekspertës së bëjes edhe të këqëzës me trupën policore për mënyrën se si duhet cilët në bas të përcaktime që bën i gjithë legislacioni zgjedhor në okay. Shqipëri për këto ditët pra dhe fushatën dhe ditën e zgjedhjeve. Si ministri i Brendshëm, keni pasur ju kuriozitet për akuzat dhe përgjimet që ka ngritur prokuroria e Katanzaros dhe Nikola Grateri për kontakte, interesa dhe elemente aktive të veprimtarisë në Tiranë? Uh, me thonë drejten, jo shumë, jo, jo në i vëmëndi të saqme. Sepse... Për shumë, e po e monitoroni ju dyqanin e famë shumë të galos në blok? Po, e parë nuk është në blok. Ok, po... është në... Aty afër, po... Ok, ne si Tironës, të Tironë e rejë vjetër është ke një maj. Jo, ju i Tironës, ne e jemi Tironës. Të, ke të, të, të një maj, në no, është, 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 po, dyqanë është mbyllur, Okay, nuk, dhe për kruzitet e kam parë, nëse kemi të bëjmë në një, pa e kam parë jo jo si Ministri Brëndshëm në ushtrim të mandatit tim si Ministri Brëndshëm. Por si Ministri Brëndshëm, pikërish për këtë pyte që ju sa bët, që angacmo është ti nga fenomenet tila. Pa. Dhe e kam parë me këtë këshërin, kuptimin për të parë diçka që shuko, ka një ka i diçka këtu që, po themi, se zakonisht të janë si, si përdojnë si skema pastrimi parash, Hë? do më thënë ti, ti hap një dyqan robash, dhe për tre vjeti del milioner nga dyqani robash, se kur ke shqitur uh, dhe që ka mund gjithë për përse po, raketa. Dhe e pash për kruzitet dhe, dhe e pash nga deklarimet e bëra uh, nga nga tatimet, uh, të dyja vitet që i kështë ushtruar, <laughs> 18-19, i kishte me humbje. Pra, këtë dyqan i këshë me humbje. Pra, nuk mund të nga të smoj që Sotimini, kjo është një skem mafioze përqëpërët. A i mund të këtë bërë trafik, për... nuk... trafik influencash, në qiko, base nuk ka bërë se larjen e parave e bëjnë të tjere. Trafiku, të trafi, ashi edhe një gjithë tjetër, po sigurisht që thash nuk... Okay, po... Policia njëherë nuk, nuk hynë këtu fare, dhe më këtu në qofë se qështja është me interes nga pikpamja e sigurisë kontare, e sigurisë komptare, siguris e... komptare, apo e një, një indicje për, për një krim të saktuar, këtu një përgurria, në mëndë përgurria me qështjen, hapë qështjen, pra në qofë se shëfë që ka elementë, që ka element. e, Në dhjë një time nuk ka, prokuria nuk ka ndërhyrë, nuk ka qëmuar që, që mund të ndërhyrë për këtë gjë. Që që policia këtu nuk hynë fare, policia do hynë të në qofë se përgurori do e hapë të qështjen dhe do kërkonte hetime për të specifike që lidhen me punën e policisë. Ja. Pra policia këtu nuk hyrën. Por, këto janë gjithmonë që është të bisedave që bëhen uh, uh, shpesh uh, në mënyrë të shkujdesur. Të të them dhe një tashime që jemi do më thënë në përgjime për shumë, ishte që uh, shefi policisë, thoshte, kompromentohet me mozzarella dhe mishderi. Uh, shefi policisë është një muslima që nuk e ha mishnderit a po, si i shefi policisë i përmëndaj. Ne edhim shumë mirë që kjo policis... ishte një mënyrë të shprehur, nuk ishte fjalla fare për një shtaj dhe nësi. Ska luet urmë që a në në jo, po i mishderi. të presim ishte dherri. Për ta kam fjallin... Të, kam fjallin <laughs> të, të formulimit katanzarës, dhe tonë ju. Ta kam fjallin që si, <laughs> si bërdu. <laughs> pra, do t'i themi graterit <laughs> që erën tjetër tjetë pra, më preqiz. Por, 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 unë juftoj edhe si media që ta meni të alizoni në fund dosjen. Sepse nga informacionet e mija, në konkluzionet e dosjet, është qartë që këtu nuk ka vënd për të nisu një qështje penale, vetë dosja e ka dëndzarës. Kështë juftoj, thash, kjo nuk është subjekt, këtu s'po flasim e minisën e brëndshëm, me ushtimit e tyru si minisën e brëndshëm, apo me mbikqyusin e policis, apo dretusin kuptimin politik të policis. Ha? Kjo është një qështje debatit publik. Okay. Që Dhe me sensitetin që unë jam në karigen e minisën e brëndshëm, intereson do shë publikut që tim dhe e këti fenomenit. Un, un, që unë ju falenderoj që ju i datë përgjitje kësa e pyetje gjithësit. Të pëtën edhe si kur vetëm individualisht keni ju interes, individualisht si njeri, si tiranas, dhe uh, për, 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 ose si shqiptar uh, për këtë qështje, është ësht, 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 ësht pozitive. Ishte o fëlloja një dështim? Ishte sukses. Sukses i jashtë zakonshëm. Pse? Nga pikpamja e modës dhe atyre vajzave... Jo. E, e, si... mos nuk ka, Ajo si vajza me syze që ty të ka bërkaj shumë për shtypje, është një vajzë i ka mbaruar në Itali me notat shkëllqyra, studente e, që ka studiuar në Itali, por nuk ka në cifare, kjo mos të banalizojnë. Dhe qërë punë e bënda atë? Mos ta banalizojnë, zë dhënëse. A, okay. Mos të banalizojnë të gjë. Ani, vim kjo fëllëja. Po të shofim statistikat në një vit, në një vit, e, Ofëllëja ka quar 223 dosje brënda një viti në spak dhe në gjukatën e krimeve të dhëmë. Në 223 dosje janë rrëth 1.800 pasuri të luqme të paluqme të konfiskuara subjekteve të ofëllës, pra atyre personave që kanë kryer krime në atë margjin e lartë e rëndë të krimeve të përsaktuar në kodin penal, rrëth 1.800 pasuri. Sot, o fëllëja puna e policis është mbyllu se të ligji ishte me afat një veçar. Por, vazhdojnë puna me spak, me dosit që janë bërë, pra 223 dosit që janë bërë nga o fëllëja, dhe me gjukatën e krimeve të rëndaj. Në 105 dosje janë konfirmuar është marë vendim nga gjukata speciale e krimeve të rënda, 623 pasurit, luchme, pa paluqme, është marrë vendim për sekuestrimin, konfiskimin e tyre dhe janë dhënë shtetit për administrim dhe pritet që dhe dosit e tjera të shurtojnë nga gjukata në bas të planit apo kalendarit që ka, që ka gjukata. Pra, e thënë ndryshe, është një dosi në dit të prodhuar nga struktura e ofërgjës. është nga sukseset më të mdha në gjukimin tim edhe si Ministri Brënqënë por edhe si politikan, edhe si qytetar, që policia ka bërë në njëherë. Sepse gjithmon, dhe kjo është një mësimi i marë edhe nga vëndet e tjera të zhvilluara që i kanë kaluar këto etapa të zhvillimit që po kalon Shqipëria sot, ne po nuk luftuam pasurin e atyre kriminelle që i kanë vërë në rrug të ashlishme pasurin, ne ku nuk du të mundemi të luftojmë deri në rënjë pikërish krimin, sidomos krimin e organizuarë. Kështu që ky ishte një ky ishte një, një mesazh shumë i qartë për për krimin organizuar. Për hir të vërtetës e di kush ishte vlera e pyetjes dhe e përgjigjes në këtë rast ishte që ekziston një mendim i caktuar, një perceptim i caktuar ose një shqetësim i caktuar dhe prandaj duhet pyetur njeriu që të japi një përgjigje e cila ballafaqohet që njerëzit të nxjerrin konkluzionin e tyre. ë Unë duhet Që bëj një pyti e raport me vetingun e, e policis. Ju vet keni thënë që e, vetingu i policis ka rezultuar, e keni pranuar që ka rezultuar më i vështirë dhe më i nga dalë, pëse? Për shumë arsye, ndoshta, ndoshta nuk është nuk është e, strukturuar apo, apo nuk është parashikuar me lakë pamësi e curia e këti procesi ku janë shkruar dispozitet për katëse për thëllësin e vetimut. Kjo mund tjetë një nga arsyet. Mund tjetë arsyet ndoshta mos parashikimi i struktura që do mesh me veting edhe nga kesës administrativë që do kishin, pra ka shumë gjëra, të cilat, të cilat, unë i kam evidentuar gjatë këti muaj në detyr, kam një bashkëpunim shumë ngush me Komisionin e Sigurisë në parlament që është dhe komision monitorus i veprimtaris të, të komisionit jashëm që që qëta i gjimet me vetingun, dhe paka shumë kemi rënë në të njëtën konkruzion dhe shumë shpejt do t'i paracisim dhe publikut që ndrimin ton në lidhur me e curin e vetingut. Por unë jam i bindur që kështu nuk unë vazhdojtë ma. Okej. Okay. Policia duket e varëfër. Uh, edhe tek ne në redaksi, madje edhe në emailin tim, që nuk jam një gazetar, reporter i Kronikës së Zez, ë uh, kanë ardhur disa denoncime këmbgulse me emër për tenderin e veshjeve të policisë. Ka qenë shumë i dyshim sipas mendimit të tyre, kishin ata këta individ prodhonin dokumenta, ata bërtisnin me një lloj që ka një lloj klientë, jo ka një ka një klientelizëm të madh. Dhe ndërkohë vendimet kanë qenë ato që janë, që kanë qënë, po dërko kanë gjeru situata në vënd, si me thënë, në momentit që ju keni mbritur, e keni kuptuar që ka një problem aty, dhe si e keni zgjithur, si me thënë, o keni pasur pretendimin për ta zgjithur? No, o keni no. mundësin për ta zgjithur? E, e di që përdoja ka bërë një razim për të për tenderin e kësaj, e uniformëve. Në momentin që unë kam marrë në detyur ajo që shqishtë e mbyllur, ishin në shkruar kontrata, ishin në zbatim të kontratës, kështu që pastaj nëse janë bërë shkelje, nëse bërë shkelje, është aty, okay. ka dosin atje, meret me dosin të gjykoj, të, të dënoj, të gjej fajtorës, jam s'kam asë një kompleks për këtë. Unë, si Ministrë Brëndshëm, kur ula në, në karigen e Ministrë Brëndshëm, gjitha një kontrat të lidhur, dhe të cila po zbatohi dhe kështu do ndjekë dhe që ka kontrata. Shumë shpet, ne do paraqesim dhe uniformën e re të policis. Policia është e pasur apo e varfur, ajsa është gjithë shëqëria. Shë pasë qërë nuk është... Ok, uh, jemi në pyetën e fundit. Në ta shofën që kësi kemi shkuar me orarin, po, eksaktisht, interviste e gjatë. Unë kësha shumë kërozitet, uh, naturisht, dhe ka publiku gjithashtu. Shpesoj publiku të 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 jam i bindur, jam i bindur, o, o, të pak të të e përse dhe o. A të rezotit që i ministri brëndë që më shposti i dytë me i rëndësishëm në qeveri. Të të bëni, kërëve ministri? Sa më e nora. Ka që në Dhe ju e kërime në zitim? Dhe për këmë në zitim. Dhe për këmë në zitim. Dhe për këmë Po, Kemi zhjetë për para, të shofim që të shkojnë zjedhët, është një të që mund të hmm. A mund të bëjmë dhe një elips hipotetik për pjërë të orës e vëndë të pasë të tjene? Për shumë. Në qëfë se lutëm që të dhe në mua për gjithet, po, Adi, unë mendoj që një ditë të të bëjmë kërëmë njësër i Shqipëris. Uh, ku do të ju kishim zhdukur? Në cilën uh, segment nga shpia dhe në Ministrinë e përshme, do të ju kishim zhdukur nesër për gjithmonë? Nga unë e para një e këtë përgjithë dhe jepja vetëm vetëm mas 2 muajsh datë një prill, dhe besoj se <laughs> që ti shi plëcisht i mbrojtu dhe, dhe besoj se do kësha sigurur dhe mbrojtu <laughs> po nuk gëzon njeri o të bëj një pyetje serioze, se <laughs> si të posë kër vjen puna për të për të thënë gjërat të nënë kuptush me, në këtë vënd kanë frikë në është njerëzit nuk uh, ok nuk. Uh, ishte, ishte knajsi që erdhe në studio, zotë minister, si ishte gjithmon e e, si e, e, jepone e jepone uh, jepone. Uh, Të dashu të rejikues, ja, në bas uh, bisedës me e ministrin e brëndshëm, do të temë se kam vendosu që herën e artëshme të flasë me një nga njerëzit e mënqur të botës uh, letërsis dhe të botimeve, por edhe të mendimit analitik-politik për uh, klasat e uh, mundura, për uh, luftën e klasave, e cila nga njerëzit që kanë lindur në 2000 e konsiderohet një ngjarje që sikur nuk ka lidhje me Shqipërinë ose për reminiscencat. Po deri atëre ju duhet të ju them që ë eh, kam qenë në një ambient ditën e shtunën në një gëzim familial dhe vura re ë eh, që ne nuk ishim të kujdesshëm në raport me me këtë Covidin. Edhe kam patur mëndin aty për atë për mënyrën se si silemi si, si njerës, si, si shqiptarë. Variant i ri është shumë më i rezikëshëm, edhe pse nuk është ndoshta aqë shumë vdekje prurës. Këshu që duhet të thënë edhe në përmjet televizionit, që vëmëndja dhe kujdesi duhet të vazhdoj. Unë duhet që të keni një aftën barë, të takojmë i sërish, tere atere, pa që i vetëm të mira.